Ne kemi pas zavendës kryeministër me vite, nga dhe i njëti është, funksioni më i lartë shqiptar në pushtetin ekzekutiv. Ate e ndëgjojmë ne qa raportës ka me Sasha Mjalkovi. E ndëgjojmë me vesh. Nuk kam thënë se... Edhe ajo për ty është argument se u dhiqet BDI prej... Po ajo është funksionari sekret. Po funksionari më i lartë. Unë me qenë vendin tonë turpnohem, kështu si njëri në moshën dhe funksionin që nuk unë bëhë para prak turpnohem. Po edhe shqiptarët turpnohen kur ai e lutë në telefon. Gjendet. Po ama... Po të shonë, qëtë? Zyterat, ne do të duhet të mbyllim. Çdo një që ne mund të dasë kemi të një përgjigje të shkurtë tipi. Ministri i Mbrojtjes kum çeku, kum pas obligim zyrtar të komunikoj me atë që duhet. Jo, komunikon ashtu ti si. Po mos mos. Pai, nuk ka është ajo argument, konstatojsh se partijit politike shqiptare u dhecin për shërbimeve sekrete, nuk e kije për argument. Kjo është vetëm shpifje publike që e bën, Gjevdet. Nuk kanë dalë ndë të gjitha... Po lene këtë punë. Kur dë botohë, jo, unë ti nuk më mësush më shkatë lëmë shka më shla. Shqipe. Po pse ti mund të mësush? Ok, jemi në fund të debatit atër. Unë nuk të mësush, ama nuk mund shpifish. Po nuk shpifish shembulja. Klasik, shpifje klasik. Për konstatimin që e bën nuk është argument, edhe nuk mund të amori shembull shpifje. Endekëm. Për nuk mund të amori shembull shpifje. Për endekëm. Atër, sa më shpifje dhe mundur, sepse duhet të amori emisioni. Këtu mikrofoni është i lirë, duhet të amori shpifje. Këtu që emisioni e kemë dhe.